drinks of ships and shoes and sealing wax of cabbages and kings. Kemi dëgjuar një super bashkëpunim me Sting dhe Shaggy, Just One Lifetime. Ndërsa tani do të flasim për një informacion ku më së shumti, ajo shpreha që ne themi jam krenar që jam shqiptar, merr më shumë kuptim dhe vlerë se asnjëherë tjetër në fakt. Gazetari I CNN-it, Bill Ware, ka zbuluar një historitet interesante që I ka ndodhur aktores së njohur dhe me famë botërore Meryl Streep. Gjatë kohës që aktoria e njohur e Hollywoodit po shkonte drejt studiove të CNN, asaj aksidentalisht I ka rënë kuleta e cila kishte $2,000 amerikan brenda portofolit. Dhe si për rastësi, kuletën në fjale ka gjetur një shqiptar nga Kosova, I cili e ka dorëzuar me një herë atë tek autoritetet për t'ia dërguar më pas aktores Meryl Streep. Kjo ishte ndollia që gazetari I njohur I CNN-it, Bill Ware, përmes një statusi në llogarinë e tij zyrtare në Twitter, citoi: "Djaloshi I ëmbël nga Kosova që punon në ndërtesën time, shkruan ai, vuri re një portofol në rrugë mbrëmë me $2,000 në të. Ai kontrolloi ID-n, është Meryl Streep. Babai im gjithmonë thoshte se nëse gjen diçka që nuk është e jotja, atëherë nuk është e jotja vërtet." Dhe jemi tani me Avicii dhe Rita Ora, një tjetër super bashkëpunim na pret, Lonely Together.